Tani, ulëm te lokali botës, jemi këtu në një lokal, edhe morëm bidonin nga shtëpia, që ka këtë ujin me gaz, që është ujin me gaz i përdorin që parë për të gatuar, e morëm dhe bëm mojito. E hodhëm këtu, ishte gati mojito a këtu, një tamarë ullur, edhe e bëm këtu. Djali botës, dhe e bëri këtu, jaku e ke. Edhe këtu vum ca gjëra, në base i shesëm, në base nuk i shesëm. Edhe nga kjo, anë, është kapitenja e varkës, normalisht. Që ka bërë këto gjërat e bukura, këtu shiko se që janë. Këto janë për të mbajtur ëndrat, në qofë se ndonjë herë, për shumë, këte e vë, afër krevatit, atje mbi kokë, ëndrat e këqia, tak, i kap, edhe ti nuk pëson asgjë. Edhe kanë gjërat e ndryshme, të cilat normalisht mund t'i blesh, që t'i hedhëm naftë varkës, apo që t'ha moshim, po si bleve nga lim vangrën, ose i apë me erë. Këto janë gjitha gjërat, këtu jemi ullur, shiko. Është lokali këtu, është rruga, ja, kalona e gruaja, po s' mund të vi këtu, shiko. Pas një kokër problem me të rrugu se kemi ullur ati, e bëm mojiton vetë, nuk i thëmë i gjë, me ujë me gaz, ja, ku kemi limon, limoni ishtë, limoni nga shpia, më shikoj, ja, ka për qik limoni, limoni gati shkalbur, e morëm e hodhëm këtu brënda, edhe e bëm